Duke kombëtarët vijojnë apelet për plotësim të komisioneve zgjedhore në vend në prag të mbajtjes së zgjedhjeve parlamentare. Në tryezën me rastin e nisjes së trajnimeve nga OSBE dhe me mbështetjen e Këshillit të Evropës, të 52 trajnuesve të KZAZ-ve dhe 24 inspektorëve të zyrave rajonale, të cilët do të trajnojnë komisionerët e nivelit të dytë dhe të tretë në të gjithë vendin, eksperti i Komisionit të Venecias Konrad Olsewski vlerësoi miratimin e kodit të ri zgjedhor, por kërkoi nga ana e partive politike që të ndërgjegjësohen për rolin dhe detyrat e tyre në administrimin e zgjedhjeve. Rekomandimi kryesor për zgjedhjet në Shqipëri nuk ka pasur të bëjë me kodin zgjedhor, por me rolin e partive politike, me antarët e tyre që kanë në komisione gjatë zgjedhjeve, në mënyrë që të sigurojë zgjedhjet e duhura në Shqipëri. Çështja nuk ka të bëjë me ligjin, por me zbatimin e ligjit, pra me vullnetin e mirë të partive politike, që ato me anë të antarëve të tyre të sigurojnë që Shqipëria të ketë zgjedhje transparente, të pavarura e të paanshme. Ne si vëzhgues ndërkombëtar mund të japim ndihmën tonë në fusha të ndryshme. Megjithatë, një gjë që ne nuk mund të bëjmë është që të ndryshojmë vullnetin e mirë të partive politike për të bërë atë që ato duhet të bëjnë. Shpresojmë që të gjithë komisionerët të bëjnë punën e tyre, sepse në fund të fundit zgjedhjet nuk janë për partitë politike, por janë për popullin dhe e drejta e zgjedhësve për të marrë pjesë në zgjedhjet demokratike. Është më e rëndësishme se e drejta e partive politike, u shpreh përfaqësuesi KS Konrad Olsewski.